KQZ vendos të informoj presidenti Nishani për dështimin e zgjedhjeve lokale në Kavaj pas tërheqjes së kandidatëve, debate dhe për listat e partive. Edi Rama i kujton opozitës se sot është afati fundit për marrëveshje, por Basha refuzon, në 18 qershor nuk do të ketë zgjedhje, javën tjetër protestë kombëtare. Shendve që përdorin kanabis në kryeqytet, trafikantët shfrytëzojnë femrat për t'i bërë shpërndarëse të hashashit në shkolla. VMRO dhe LSDM përplasen sërish me deklarata, Gruevski e quan rivalin politik një kriminal që ka shkelur kushtetutën. Zoran Zaev kujton se po nxit të dhunën. Mirdita zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Komisioni qendror i zgjedhjeve do të informojë zyrtarisht presidentin Nishani për dështimin e zgjedhjeve lokale në Kabaj. E ndërsa pritet vendimi presidentit për një datë të re votimesh, KQZ debatoi edhe për listat e 5 partive. 3 antar të mbështetur nga opozita kërkuan informacion, por pas rrëzimit të kërkesës, ata braktisën mbledhjen. Këtë të diel qendrat e votimit në Kavaj nuk u hapën, edhe pse ishin prodhuar rreth 63.000 flet votimi për shkak të tërheqjes së 2 kandidatëve. Në këtë situatë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të njoftojë zyrtarisht presidentin e Republikës Bujar Nishani, i cili ka kompetencën për të caktuar një datë të re zgjedhjesh. Kështu do të njoftohet presidenti i Republikës dhe në një nga ditët më të afërta, besoj se komisioni do duhet të marrë ndoshta edhe një qendrim ligjor, ndoshta me tjetër besoj një akt në lidhje me zgjedhjet në Kavaj. Kaq për diçka që ishte parashikuar të mos ndodhte, kronik e një palëzgjedhje të paralajmëruar që do të ndodhnin. Mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u shoqërua me debate pasi 3 antarë të propozuar nga opozita kërkuan më shumë kohë për shqyrtimin e dokumentacionit për 5 parti, të cilat kanë paraqitur firmat e qytetarëve për t'u regjistruar. E pas rrëzimit të kërkesës, ata bojkotuan mbledhjen. Nderuar nuk iket nga detyra 4-3 ka rrëzuar ligjin kodit zgjedhor 4-3. Dashur, nuk lihet detyra sa herë që të prishet qefi. Dhe po. Duhet të jesh njeriu i fundit që flet për lënë detyra apo braktisje detyra. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Pas largimit të 3 antarëve të propozuar nga opozita, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi listat e kandidatëve për deputet të 9 partive politike, ndërkohë që gjobiti me 1 milion lek Partinë Socialiste, pasi nuk kishte respektuar kuotën gjinore në qarkun e Beratit. Kryeministri Edi Rama i ka kujtuar rivalit politik Lulzim Basha se sot s'ka dhënë afati për negocimin e një marrëveshje mes mazhorancës dhe opozitës. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Rama ka ftuar liderin e opozitës Basha të marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare. Afati i fundit për Bashën, votove tingun, voton ndryshimet në kodin zgjedhor, hyrë në zgjedhje, shkruan lideri i mazhorancës Rama. 2 ditë më parë, ku njoftoi tërheqjen e kandidatit nga gara për Bashkinë e Kavajës, kryeministri Rama deklaroi se është i gatshëm të negociojë me opozitën deri në datën 7 maj, por ende nuk ka asnjë vendim për një takim të tretë mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Por Lulzim Basha ka refuzuar prerë ftesën e kryeministrit Rama për dialog. Lideri demokrat tha se në 18 qershor nuk do të ketë zgjedhje dhe se opozita nuk tërhiqet nga qeveria teknike. Ai ftoi njerëzit të bashkohen në opozitës në protestën e radhës që do të mbahet në Tiranë në 13 maj. 7 maj ishte caktuar si shans i fundit për negociata nga lideri i mazhorancës Edi Rama, por kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zgjedhur që nga çadra e protestës të flas vetëm për protestën e 13 majit. Lideri i opozitës Basha ka ftuar qytetarët të i bashkohen këtij tubimi që do të mbahet të shtunën. Të qetë dhe paqësor me vetdije se fitoria do të vijë. Jo nga forca e forcës, por nga forca e bashkimit total dhe pjesëmarrjes totale të shqiptarëve në këtë. Basha ka përsëritur se opozita nuk tërhiqet nga kërkesa e saj për qeveri teknike. Ndaj rruga e vetme drejt zgjedhjeve të lira e të ndershme është qeveria teknike me mbështetje të gjërë politike
e cila jo vetëm do të njohë, por edhe do të luftoj problemet e rënda të vendit që kanë sjellë të kolaps politik, këtë krizë elektorale dhe politike. Kreu i Partisë Demokratike ka komentuar edhe mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duke akuzuar si një institucion në shërbim të qeverisë. KQZ-ja sot ka marrë fund për ne si një entitet i ligjshëm i Republikës Vjetër. Por lideri i opozitës nuk ka kursyer as sulme ndaj faktorit ndërkombëtar i cili sipas tij injoron problemin e drogës e sulmon vetëm opozitën. Ju e dini për çfarë kam fjalën. Për ata që nuk e shohin drogën, edhe pse po ju rritet para balkoneve të veta në vilat e tyre luksoze. Për ata që nuk duan t'ia dinë për krimin, ndonë se drekojnë në të njëjtat restorante me kriminalet më në zë të Shqipërisë, Ballkanit dhe Europës. Për ata të cilët nuk mjafton duke i shërbyer qeverisë, por e kanë kthyer në mision luftën ndaj opozitës, duke reflektuar mentalitetin e tyre thellësisht antidemokratik, pra anti-europian. Protesta e 13 majit është protesta e parë që organizon opozita pas asaj të 18 shkurtit, që u mbyll me ngritjen e çadrës para kryeministrisë. Çdo ndryshim kufish në Ballkan, sipas shefit të diplomacisë greke, do të ketë pasoja të rënda. Nikos Kocias thas se ata që luajnë me këtë zjarr, në fund do të digjen vetë. Shefi i diplomacisë greke Nikos Kocias deklaron se nuk do të ketë ndryshim të kufive në Ballkan dhe se BE i dënon të gjithë ata që kanë aspirata të tilla. Duke ju referuar komenteve të kryeministrit Rama dhe presidentit kosovar Thaçi për mundësinë e bashkimeve të vogla në rast se rajoni nuk integrohet në Bashkimin Evropian, Kocias bëri këtë deklaratë për gazetën Real News. Kushdo që luan me zjarrin në fund digjet, ne nuk do të tolerojmë askënd që ngret çështjen e kufive. Së bashku me partnerët evropian, ne dënojmë çdo që mund të ketë aspirata të tilla. Kocias tha se nuk ndihet i shqetësuar nga ideja e një Shqipërie të madhe. Ka nga ata që ndërrojnë për pseudo-madhështi, por ne dhe BE nuk do ta lejojmë këtë. Kufit në Evropë janë të përcaktuar dhe ata që përpiqen të ngatrohen me ta do të përballen me pasoja të mëdha dhe serioze. Kocias thekson se ishte gabim që Greqia mbështeti Shqipërinë në NATO, pa marrë gjë në këmbim. Por sot, Shqipëria e di se rruga drejt Bashkimit Evropian kalon përmes reformave në gjyqësor, luftës kundër krimit të organizuar dhe trafikut të drogës, si dhe mbrojtjes së të drejtave të minoritetit grek. Kjo sipas tij është rruga e stabilitetit. Kapërcimi i çdo paqëndrueshmërie brenda vendit kërkon konsolidimin e demokracisë dhe kulturës së kompromisit. Përdorimi i hashashit nga adoleshentët ka shënuar rritje, rastet e shqyrtuara në gjykat faktojnë se trafikantët shfrytëzojnë edhe vajzat, jo vetëm si kliente, por edhe si shpërndarëse në shkolla. Kureshtja, por dhe nxitja nga bashkëmoshatarët janë dy nga faktorët që kanë rritur ndjeshëm përdorimin e kanabisit te adoleshentët. I tillë është dhe rasti i Entelës. Ajo thotë se në fillim e nisi si lojë e më pas përfundoi si shpërndarëse lëndëve narkotike në klubet e natës në kryeqytet. Kam qenë 15 vjeçe, kam përdorur për të palë narkotike. Ishim në një klub me shoqërinë time. E gjitha nisi si një lojë, duke provuar njëri. Më pas vazhdoi për ditë gjasë për kënaqësi, sa takoheshim me shoqërinë dhe kështu vazhdoi për 3 vjet. Duke gjetur te njëri tjetri, sa takoheshim. Pas 3 vitesh përdorime Entela kryei varësi, jo vetëm nga kanabisi, por edhe nga drograt e tjera të forta, si heroina apo kokaina. Një shok më sugjeroi që nëse bëhesha bashkëpunëtorja, që të shpërndaja të gjithë sa më shumë klient ta blinin, që e konsumonin, unë të përfitoja, domethënë ta përdorja falas, pa lek. Fillova të kërkoja, domethënë sa më shumë përdorues të kësaj natyre, edhe herë siguroja që më shumë i gënjeja, i thoja që nuk është diçka që sjell probleme, ndërkohë që problemin e kisha kuptuar që te vetja ime, një kontroll rutine në një klub, edhe më gjetën disa gjëra narkotike brenda, edhe kështu që nuk më dënuan për vetë faktit se bëra analizat edhe dola që kisha konsumuar vetë. Për ish drejtuesin e policisë së Tiranës, Arjan Hoxha, trafikantët kanë ndryshuar taktik, ata përdorin vajza minorene për shpërndarjen e drogës edhe në institucionet shkollore. Kjo ka rritur në mënyrë të menjëhershme rritjen e numrit të, përveç se numrit të trafikantëve, të personave të implikuar në veprimtari kriminale, por edhe numrin e
përdoruesve të lëndëve narkotike, sidomos për shpërndarjen e tyre nëpër gjimnaze, nëpër shkolla të tjera që është nëpër ambiente të tjera të rinj, adoleshentë shkruajtësisht, që është një fenomen shqetësues për shoqërinë shqiptare. Avokatët shpjegojnë se adoleshentët shfrytëzohen si trafikantë, pasi dënimi ndaj tyre përgjysmohet në gjykatë për shkak të moshës. Femrat që nuk kanë mbushur akoma moshën 18 vjeç dhe absolutisht përdoren nga persona që kanë përfitime ekonomike apo edhe përfitime të tjera që mund të nxjerrin nga këto vajza që mund të quhen akoma minorene. Gjatë vitit 2016 në gjykatën e Tiranës u dënuan 170 persona për shpërndarje të lëndëve narkotike. 60 prej tyre ishin vajza. Një person ka humbur jetën si pasojë një aksidenti të ndodhur në aksin rrugor Lezhë-Patok. Ngjarja e rëndë ndodhi mesditën e kësaj të diele kur Zenepe Ujçaj u përplas për vdekje nga një automjet tip Mercedes. Viktima ishte duke kaluar nga një anë e rrugës në tjetrën teksa u përplas me forcë. Me gjithë ndihmën e dhënë, gruaja humbi jetën në rrugën për në spital. Më herët, në një tjetër aksident rrugor, një 30 vjeçar u godit afër Milotit tek ura e Zogut. Sipas policisë, makina drejtohej nga një 16 vjeçar, i cili u shoqëruar në komisariat. I dëmtuari ndërkohë është nisur me urgjencë drejt spitalit të traumës në Tiranë për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Automjeti i kryetarit të Partisë Socialiste për njësinë administrative të Kolshit në Lezhë, Andi Marku, doq mëngjesin e kësaj të diele. Makina ati Benz ishte parkuar para prefekturës kur u shkëmbua nga flakët. Marku pohoi para grupit hetimor se ngjarja lidhet me një defekt në motorin e makinës. Pavarësisht kësaj dëshmie, policia vijon hetimet për të saktësuar shkakun e zjarrit. Automjeti ishte në pronësi të bashkëshortes së Andi Markut, e cila punon pranë prefekturës Lezhë. Ndërkohë, kreu i PS-s në Kolsh rezulton me precedent penal. Gjatë kohës, kur ka qenë kryetar komune, në vitin 2010, ai është prangosur në akuzën e korrupsionit pasiv. Obeziteti po përhapet frikshëm tek fëmijët, ata që përdorin ushqimet e shpejta shtojnë më shumë në peshë, duke rrezikuar të preken edhe nga sëmundje të tjera. 230 artistë nga Europa janë në Tiranë si pjesë e Bienales artistëve të rinj. Kryebashkia Kuvelia i ftoi qytetarët të ndjekin aktivitetet që sipas tij japin një tjetër pamje kryeqytetit në prag të zgjedhjeve të përgjithshme. Për herë të parë, Tirana është kthyer në shtëpinë e 230 artistëve të rinj nga Mesdheu dhe Europa, pjesëmarrës në edicionin e 18 të Bienales artistëve të rinj, duke renditur vendin tonë në agjendat kulturore ndërkombëtare. Jam shumë i lumtur që gjithë Tirana është mbushur me aktivitete dhe dua të përdor këtë mundësi për të ftuar gjithë qytetarët, po sidomos të rinj, duke qenë se të artistët që na kanë ardhur nga e gjithë Europa, gjithë Mesdheu, rreth 230 prej tyre janë të rinj, edhe shumica e artit provokon ide tek rinia dhe besoj që kjo është një lloj akupunkture e qytetit, ku këtu ke Sixhadia dhe Sheshin Tereza, tek Turbina një shfaqje tjetër e dancit modern, tek Reja një performancë tjetër, tek Parku Rinia, tek Tulla, pra gjithë Tirana ka një lloj akupunkture. Kryebashkia Kuvelia i tha se problemet politike nuk do të pengojnë aktivitetet kulturore në Tiranë. Ne jemi në prag zgjedhjeve, ka gjithmonë debatet ndaje politike, po siç i shkoni ka dhe jetë. Njerëzit nuk jetojnë vetëm me politikë, jetojnë edhe me art, edhe me kulturë, edhe me film, edhe me dancë, edhe me muzikë. Ndaj dhe besoj që duhet t'japim mesazh që jeta vazhdon. Pavarësisht ngërçeve të momentit që mund të kemi në Shqipëri dhe në Kosovë, njerëzit duan të jetojnë, edhe kjo është ndoshta mënyra më e mirë. Ky eveniment përfshin një sër aktivitetesh të ndryshme dhe do të zgjasë deri në datën 28 maj. Gjatë një vizite në Singapur, Ministri e Inovacionit ka marrë vlerësime për reformën në shërbimet publike. Ndryshimet përfshin një sër dikasterësh dhe institucionesh të ndryshme. Reformat e Ministrisë së Inovacionit u konsideruan model suksesi në Singapur, për sa i përket modernizimit në shërbimet publike. Ministria Milena Harito theksoi se ndryshimet e nisura 2 vite më parë, sot po japin një sër rezultatesh. Na kishte ftuar për të transmetuar këtu eksperiencën tonë të reformës së shërbimeve publike, e cila konsiderohet prej tyre si një rast shumë i mirë suksesi në disa kuptime, në kuptimin e shpejtësisë së reformës, pra për faktin se kjo reformë që ka filluar vetëm në mes të vitit 2014 jep tashmë një sër rezultatesh, dhe për faktin se kjo reformë prek të gjithë komponentët e shërbimeve publike. Reforma e shërbimeve publike Adisa përfshin 20 institucione dhe 9 ministri.
Ushqimet e shpejta janë kthyer në rrezikun kryesor për fëmijët. Shumë prej tyre vuajnë nga obeziteti, që është ndërkohë dhe burimi shumë sëmundjeve. Kjo është Regjina, 14 vjeç. Prej vitesh ajo ka qenë konsumatore e rregullt e ushqimeve të shpejta, pijeve me gaz dhe nuk merrej me aktivitete fizike. Pasojat ishin të rënda, pesha e saj shkoi në 83 kg. Unë kam qenë një vajzë e dobët, sepse u merja me aktivitete, domethënë isha në balet. U hoqa nga baleti dhe mami vazhdoi punë. Nuk haja, domethënë siç haja më përpara gatimet e prindëre, por haja suflaqe, sanduiça, pije me gaz. Si ndihesh tani ndryshimi kur ke qenë 83 kg dhe tani që jemi -8? Shumë mirë. Nuk kam probleme siç kam patur më përpara me marrje fryme, me zorhecja, kështu tani jam më mirë. Me Regjinës thotë se ndihet përgjegjëse për shëndoshjen tejmase të vajzës. Duke u marrë me punë për t'i dhënë një të ardhme më të mirë, por harruam pjesën e mos ushqyes në rregull të fëmijës, dhe ajo normalisht filloi të konsumonte jo hamburger, suflaqe, gjëra që normalisht nuk ishin të duhurat për atë, dhe kur e kuptova që vajza po arritse në një peshë dhe mua nuk më pëlqente dhe se kohët e fundit fillonte mami u lodha, mami më dha kurrizi, mami më merret fryma, dhe kjo më bëri që të mendohem dhe të reflektoj tek vetja, duhet shikosh, okay, ne punojmë për fëmijët, i tregojmë një të ardhme më të mirë, por duhet mendojmë dhe për shëndetin e tyre. Për dietologen Anila Kalleshi, shkaku kryesor i obezitetit janë ushqimet jo të shëndetshme dhe mos ushtrimi i aktiviteteve fizike. Nënat shumë shpesh për t'i hequr ndoshta qafe fëmijët, në thojë do thoja, preferonin t'i jepnin disa lekë në xhep për të konsumuar një ushqim të ëmbël, ndoshta një ushqim të procesuar, i cili do ishte fatal për këta fëmijë. Fëmijët të cilët janë ushqyer në këtë mënyrë kanë një mbipeshë dhe një obezitet të pa diskutueshëm gjatë jetës. Gjëja e parë është ndërgjegjësimi i prindit, i cili duhet të konsumojë vaktet së bashku me fëmijën, të jetë i kujdesshëm në atë çfarë konsumon fëmia, t'i ofrojë fëmijës një larmishmëri, po gjithmonë i këshilluar me mjekun, me dietologun, pasi vetëm në këtë mënyrë fëmia nuk do kishte deficienca në vitamina dhe minerale të ndryshme, të cilat janë jetësore për jetën e tyre, për shëndetin e tyre, po gjithashtu do të ushqehesh e shëndetshëm duke pasur një jetë komplet ndryshe nga ajo çfarë është ofruar më përpara. Specialistja në ISHP, Jolanda Hyska, tregon se gjendja aktuale e fëmijëve obez është shumë shqetësuese. Këta fëmijë rrezikojnë të jenë lehtësisht të prekshëm nga shumë sëmundje. Një fëmijë në 10 është obez dhe mbi 2 fëmijë në 10 fëmijë rezultanti jetë mbi peshë. Një fëmijë sot obez apo mbi peshë ka një risk më të lartë se sa fëmijët e tjerë normal në lidhje me të qenurit diabetik, të paturit të probleme të sëmundjeve kardiovaskulare, apo qoftë edhe të sëmundjeve të tjera siç janë sëmundjet me risk tumoral, siç është kanceri i kolonit, gastrointestinal, kanceri i gjirit. Nëse ne ndërhyjmë që në moshë të vogël, atëherë gjasat janë shumë të mëdha që ne në moshë të rritur të sigurojmë këtyre fëmijëve një gjendje shëndetësore të mirë. Në Shqipëri rreth 21% e fëmijëve janë obez. Në shkolla zhvillohen orë sportive, por autoritetet, ashtu si dhe drejtues lokal, thonë se ato janë të pamjaftueshme, ndaj fëmijët duhet të shfrytëzojnë më shumë kohën me aktivitete fizike. Alergjitë e sinus mund të lënë pasoja të ndryshme, por më e rënda është astma. Ndaj mjekët thonë se çdo nshën gripin nuk duhet neglizhuar, pasi ato mund të çojnë në sëmundje kronike. Kjo është Suzana Spahiu. Prej 15 vjetësh ajo vuan nga astma. Gjithçka ka nisur nga alergjia, që më pas i kaloi në sëmundje kronike. Filloi si formë rufe, cyklotoni, rufa, kolla. 2 vite më pas, pasi rufa vazhdoi lotë syve, kolla, isha aq keq, sa ushtoni në spital çdo ditë. Tamam u bëra astmatike. Shumë keq kam qenë. Urgjent u shosha në spital, me barel, aq keq kam qenë. Hazma mirë thonë që kur të zen hazma, të mërzitet jeta. Muajin mars, prill, maj, sidomos, edhe më kapta hazma edhe më tepër. Më e vështirë se hazma s'ka ku të shkoj. Për mjekën alergologe Mira Xhixha, rastet e diagnostikuara me astmë rriten çdo vit. Sipas saj, nuk duhen nënvlerësuar shenjat që çojnë në alergji, që shpeshherë ngatërrohen me simptomat e gripit. Një astmë mund të fillojë me një koll të fortë, të thatë, mund të fillojë me një vështirësi në frymarrje, pra karakteristikë e astmës bronkiale janë krizat, që është kriza e marrjes së frymës, pra vështirësia në frymarrje, e cila mund të jetë akute e menjëhershme, por mund të jetë edhe një vështirësi që vjen në mënyrë graduale.
shtrëngimi në gjoks, pra ndjenja e shtrëngimit në gjoks, pamundësia për të marrë dhe për të nxjerr ajrin dhe ndjenja e zhurmës apo e fishkëllimave në gjoks që vjen si pasojë e ngushtimit të këtyre rrugëve bronkiale. Shqiptarët, sipas alergologës, e nënvlerësojnë sëmundjen e astmës, duke mos e mbajtur nën kontroll. Pasi është vendosur diagnoza, neglizhohet mjekimi i saj, nuk merret mjekimi ose refuzohet mjekimi, ose kur nuk merret ai mjekim që rekomandohet nga mjeku, po merr mjekime të tjera, ose kur nuk merret sasia e duhur e medikamenteve që nevojiten, apo koha në cilën duhet mi marr. Ulet shumë produktiviteti në punë apo në shkollë, rëndohet shumë cilësia e jetës dhe mirëqenia e personit. Gjithashtu, kur ajo bëhet në forma të rënda, atëherë krijohet dhe pacienti nuk bëhet i zoti për të qenë i aftë, pra nuk është i aftë për të kryer detyrat e veta, jo më të ndihmojë dhe familjen. Pra bëhet invalid. Në Shqipëri 3% e popullsisë janë të sëmurë me astmë dhe 4% e fëmijëve vuajnë po këtë sëmundje. Prevalenca e astmës në vendin tonë po rritet me 5% çdo vit. Të gjitha rrjetet publike, si dhe ato private që ofrojnë shërbime sociale për fëmijët dhe të moshuarit, do të kenë mbështetje edhe nga qendra për ndihmë dhe punë humanitare e Mbretit të Arabisë Saudite. Një delegacion i mbërritur në Tiranë është pritur nga Ministra e Mërqenie Sociale Olta Xhaçka. Jo vlerësoi ndihmën e ofruar nga pala saudite si dhe faktin se mbështetje do të jetë edhe për personat me aftësi të kufizuara, fëmijët dhe familjet rome dhe egjiptiane, si dhe gratë të dënuara dhe viktima të trafikimit. Në shenjë dhurate, delegacioni dorëzoi 50 ton hurma që do të pasohen nga ndihma të tjera ushqimore si dhe nga pajisje të ndryshme për të varfërit në Shqipëri. Ndonse Maqedonia pret formimin e qeverisë së re, dy partitë rivale, VMRO dhe LSDM, vijojnë replikat në distancë. Gruevski akuzoi LSDM se ka shkelur kushtetutën në favor të platformës së Tiranës, ndërsa Zaev i kujtoi ish-kryeministrit se po nxit dhunën. VMRO, DPMNE dhe LSDM vazhdojnë përplasjen me deklarata. Partia e ish-kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevski thekson se lideri social-demokrat Zaev po hesh ndaj vendimit të kryeparlamentarit Alat Xhaferi, i cili tha se seancat në kuvend do të mbahen edhe në gjuhën shqipe. Kriminali Zaev dhe LSDM, përveç se mashtruan qytetarë dhe shkelën vullnetin e tyre, kanë shkelur edhe kushtetutën, ndërsa tani heshtin dhe përkrajnë provokimet me të cilat fillon realizimi i platformës së Tiranës. Megjithatë, LSDM është kundër përgjigjur duke theksuar se i rëndësishëm është transferimi i qetit pushtetit dhe formimi i qeverisë së re. VMRO shqetësohet vetëm për interesat e kriminalëve, nuk ka çfarë të ofrojë qytetarëve dhe për këtë arsye përdor gjuhën e urrejtjes dhe nxit dhunë. As nuk do të dëmtohet gjuha maqedonase, as nuk rrezikohet uniteti i shtetit. Kryeparlamentarit Alat Xhaferi e ka njoftuar presidentin Ivanov prej disa ditësh se ekziston shumica parlamentare për formimin e qeverisë dhe tashmë pret që kreu i shtetit të mos e vonojë dhënien e mandatit, por nga Ivanov nuk ka ende. KQZ vendos të informoj presidentin Nishani për dështimin e zgjedhjeve lokale në Kavaj pas tërheqjes së kandidatëve, debate dhe për listat e partive. Edi Rama e kujton opozitës se sot është afati fundit për marrëveshje, por Basha refuzon. Në 18 qershor nuk do të ketë zgjedhje, javën tjetër protestë kombëtare. Euroshendve që përdorin kanabis në kryeqytet, trafikantët shfrytëzojnë femrat për t'i bërë shpërndarse të hashashit në shkolla. VMRO dhe LSDM përplasen sërish në deklarata. Gruevski e qua në rivalin politik një kriminal që ka shkelur kushtetutën. Zoran Zaev i kujton se po nxitë dhunën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takojmë në edicionin qendror të lajmeve. Deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.